Kam pasur një informim mbase dhe të gabuar. Këto trajnime, tuberkulozi, HIV-si, planifikimi familjar dhe kujdesi grua shtatzën dhe fëmijës janë shoqëruar me një paketë informuese, të cilat ishin fletë palosje, ishin manualet për kace, kartat e laminuara, të cilat është edhe me lehtë për cilën mesazhet kyçe në komunitet. Përshëndetje, si jeni sot? Faleminderit që keni ardhur, për gjithë për pjesëmarrjen. Në vazhdimsi të temave që kemi bërë bashkërisht, temën e kaluar në kemi bërë grua shtatzane për shkërim me që. Qëse dikush ka ndonjë pyetje, që vazhdojmë pastaj me temën e re që do zhvillohet sot. Si mund të tregoni që dhënia e qumshit të gjirit parandalon një shtatzani të padëshurueshme dhe sa mund të vazhdojë dhënia e ushqyerja me gjë? Do të talojmë në temën e re sot, pra ushqyerja me gjë, nëse vazhdoj të jetë vetëm me gjë, është një metodë kontraceptive natyrale që grua e bën as një shtatzani derisa ajo i jep fëmijës që është dhe as nevojë ushqimi shtesë tjetër. Përpjekjet shumë vjeçare të Proshëndetit kanë ndikuar dukshëm në përmirësimin e cilësisë së shërbimeve të ofruara. Ky fakt pranohet me kënaqësi nga personeli i qendrave shëndetësore, por edhe nga pjesëtarët e komunitetit. Këta të fundit janë më afër shërbimeve shëndetësore në zonat ku jetojnë, fal një pune të palodhur të personelit dhe edukatorëve të shëndetit. Të gjithë aktorët vendimarrës, ofrues shërbimes dhe antar të komunitetit kanë shprehur vazhdimisht falënderim dhe mirënjohje për ndihmën profesionale dhe të palodhur të stafit të Proshëndetit. Dua të falenderoj projektin Proshëndet për punën e vazhdueshme që ka bërë në zhvillimin e reformës në qendrat shëndetësore. Besoj që këto seminaret jenë të vazhdueshme për të na ndihmuar ne në punën tonë të përditshme. Jemi vërtet shumë të kënaqur. Me pritjen, me vizitën, me ushtet shumë të mire, pastërti, rregull. Shikoj përpara si e ka bërë atë. Ishe të vjen kokë me dorë. E ka bërë me kanjëlla, me... Ne dim të gjithë se më mirë është të parandalosh se sa të kurosh, se ka dhe një kosto me të ullet. Dhe ne kërkojmë domethënë që këto aktivitete të kenë një vazhdimsi, që të kemi një femëri më të shëndetshëm, të kemi një rini larg fenomeneve negative dhe një shoqëri të mirë informuar mbi edukatën shëndetësore.